E kështu Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka pranuar kërkesën e opozitës për të hapur kështu kutitë e zgjedhjeve të parakoshme që janë mbajtur në datën 4 gusht në Himar, po në bazë të cilave pretendimeve që opozita ka kërkuar për të mësuar më tepër rreth këto, por edhe më tepër kam kënaqësinë të kem në studio për një bisedë kolegen tim Mesiona Akonomi. Mesiona, nisim në fillim me argumentat. Cilat janë argumentat ose prezumimet që opozita i cilëson këto zgjedhje të pavlefshme? Pa tashmë është gati një aksion i pritshëm sa herë ka zgjedhjet dhe sa herë që opozita i humbet zgjedhjet ka një proces, po themi goditës që ajo e bën në çdo instancë që jepet mundësia. Duke nisur nga KQZ-ja, nga Kasi, mandej në kolegj zgjedhor, pra e ka bërë në fakt çdo opozitë që humbet zgjedhjet, jo vetëm opozita demokratike në këtë rast, po edhe është një traditë ka qenë Partia Socialiste në çdo rast, ajo që pala që humbet nuk pranon që humbet, po kërkon të gjej prova apo pretekste për të delegitimuar procesin zgjedhor. Sa i takon Himarës, dhe duhet të theksojmë që diferenca mes dy kandidatëve është më shumë se 1400 vota. Opozita pretendon sot se rreth 500 ose diçka më shumë se 500 persona që kanë patur pamundësi për të votuar sepse ju kishte skaduar karta e identitetit, një pjesë nuk janë lejuar të votojnë dhe një pjesë tjetër janë lejuar të votojnë. Ata pretendojnë se duhet zbuluar përmes materialeve zgjedhore se kush janë këta persona që në mënyrë të parregullt janë lejuar të votojnë me një kartë skaduar, ndërkohë të tjerët, pra shumica nuk janë lejuar. Ajo që është për tu krahasuar është se diferenca 1400 ose më shumë dhe ky pretendim për rreth 500 votime është të pavlefshme ose të parregullta nuk krijojnë kushtet na bindin se hapja e kutive mund garantoj materialet ose prova që mund të përmbysin rezultatin, sepse kemi thash një pretendim 500 votime të parregullta dhe një diferencë me 1500 votat gati-gati mes dy kandidatëve. Kështu që jemi gati-gati në kushtet e pamundra objektivisht që kjo hapje kutish në KQZ apo në KAS të mund na sjellë rrëzim të zgjedhjeve të 4 gushtit. E kujtoj, pra flasim për shifrën, siç e the dhe ti, 1400-1500, pra opozita akuzon për 500 vota, pra është kjo një shifër signifikative dhe cili do të jetë hapi i radhës që do të ndërmerret? Shifra e thasht nuk është domethënse thonë, se dhe shifra nuk është, ose të patë një pretendim që ka parashtruar në KQZ opozita e bashkuar e përfaqësuar nga Franc Nuri, nuk në lëtë kuptojmë që mund të jemi për para faktit se mund të kemi një tjetërsim të rezultatit zgjedhor dhe për sëritje zgjedhjesh. Ajo që tashmë kam provuar ndër vite hapjet e kutive në Komisionin Qendror Zgjedhjet, patën në 12 vitet e fundit, është parë se vërtet janë zbuluar disa manipulime të vogla, herë ka qenë gabime njerëzore, herë ka qenë tendenca manipuluar votat, por në asnjë rast nuk ka pasur ose nuk janë zbuluar nga rinumërimi i votave ose nga kyçja e rishtas ekutive, nuk u zbuluar ndonjë manipulim i cili mund të tjetërsonte rezultatin zgjedhor elektoral. Kështu që edhe në këtë rast nuk duket që janë kushte të kemi një tjetërsim të kësaj natyre. Sigurisht sot është shumë e thjeshtë hapen kutitë e votimit. Dikur kur ka qenë PS-ja sot me ka qenë opozit, do duhet hynin grevurie për t'u hapur kutitë e votimit. Ka kaluar koha kur manipulimet bëhen në kutitë e votimit. Manipulimet apo tjetërsimet apo presionet apo gjithçka tjetër bëhen nga palët pa shkuar në kuti, sepse hyrja në kuti do të thotë të votosh me kamerë sigurie në qendër votimi, do të thotë të numërohen, të skanuar edhe në prezencë të kamerave, do të thotë të ketë mundësinë e rihapjes dhe kontrollit të KQZ, do të thotë që komisionerët të shkojnë dhe numërohet të shkojnë në procedim penal për gjërat që kanë bërë. Kështu që sot ka shumë filtra monitorimi, kontrolli dhe pasojat që mund të vinë nga manipulimi gjatë numërimit të votave, saqë bëhet gati e pamundur që manipulimin të ndodhë dhe të jetë brenda kutive të votimit. Nëse manipulimi është, bëhet përpara të shkosh të votosh. Pra, me sa e kuptova unë, nuk kemi gjasa që të kemi një ripërsëritje të zgjedhjeve, por a kemi pasur një rast në të kaluarën që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur të rihapi kutit ose ka evidentuar një parregullsi ose kemi pasur raste që janë ripërsëritur? Unë nuk do të paragjykoj procesin, sepse ndoshta në ato materiale zgjedhore do të kujtojmë që nuk janë hapur kutitë e votimit, pra nuk po numërohen votat, po hapen materialet zgjedhore aty ku është vula dhe ku është lista e zgjedhësve që kanë marrë pjesë në votime. Kështu që në këtë këndvështrim duket që nuk kemi patur as gjatë procesit ku të gjitha mediat e Shqipërisë kanë qenë aty mbi kokë, nuk kemi patur denoncime që të ketë parregullsi të pengimit apo të lejimit në mënyrë abuzive të votuesve të marrin pjesë në proces në mënyrë të parregullt. Kështu që në këto kushte ajo çfarë ne kemi monitoruar gjatë gjithë procesit apo çfarë na thuhet sot në këtë fazë paraprake nga opozita nuk na krijon bindjen që mund të kemi përsëritje zgjedhjesh. Unë nuk kuptoj mundsinë që të zbuloj atë ndonjë gjë të madhe që nuk e kemi parë gjithë, po e lë një shteg të hapur për korrektes profesionale. Se takon të shkuar
orës, po, ka patur shumë raste kur KQZ-ja ka rinumëruar edhe kutitë e votimit. Dhe nuk kemi pasur probleme aqsa të kanë bërë të përsërisim zgjedhjet. Po, ka patur një rast të afërt madje që kolegji zgjedhor ka vendosur që në Rrogozhin të përsëriten zgjedhjet. Atje kryetari i bashkisë fitues vdiq, u zhvilluan zgjedhjet parakoshme, pastaj kandidati tjetër pati një fitore shumë të ngushtë ndaj rivalit demokrat dhe kolegji zgjedhor vendosi që të përsëriste zgjedhjet sepse diferenca ishte shumë e ngushtë, diku rreth 10 vota mes 10-19 vota mes kandidatëve, ndërkohë që fasha e pretenduar e manipuluar ishte shumë e madhe. Pra kishin votuar të burgosurit dhe krijoi përshtypja sikur kutia e parregullsive kishte përmbysur rezultatin. Pra kishte më shumë votues të parregullt sesa ishte ngushtësia e diferencës së votave. Pra kishim këtej 10 vota diferencë fitore, kishim 60 vota të parregullt. Ndërkohë që në Himar nuk kemi këtë kusht, në Himar jemi për një llogari rreth 500 vota të parregullt, nëse i marrim të gjitha që kanë qenë të parregullt, dhe kemi një diferencë 1400-1500 vota. Pra nuk duket që janë kushtet. Rasti kur në bashkinë e Rrogozhinës u përsëritën zgjedhjet ishte një rast kur siç e thash, diferenca është shumë e vogël, pra nëse krahasojmë Himarët që ka pat Beleri me Jorgo Goron, që mund të ishte një rast i ngjashëm, ndërkohë që këtu diferenca është shumë e thellë dhe nuk krijohen kushtet që provat e pretenduara nga opozita ose aludime se nuk ishte prova, po kërkohen provat që pretendon opozita se ekzistojnë, po kërkohen kutitë materiale zgjedhore, sot nuk na krijojnë kushtet që të mendojmë që do të kemi një Rrogozhin të dytë apo një përsëritje zgjedhësh në Himar. Nuk duken të jenë këto kushtet, megjithatë opozita është në drejtën e saj që jep ligji që të shfrytëzojë hapësirat e saj edhe në KAS, ku ka antar të përfaqësuar për të propozuar për saj përfaqësues sajet, që të shuaj çdo dyshim se e humbi Himarën. Pastaj se për çfarë arsye është humbi Himarën, se nuk ishte vetë e mirë organizuar, se nuk zgjodhin kandidat të durën kohën e durr, apo se qeveria socialiste përdori çdo mjet për të fituar Himarën, ky është një diskutim tjetër dhe një hetim krejt tjetër jashtë asaj çfarë është brenda kutive të votimit. E qartë, Siona, të falenderoj për sqarimin dhe për informacion.